Një investigim I revistës amerikane Mother Jones, të cilin e shpjeguam në detaje në pjesën e parë të këtij emisioni, tregoi fakte se si individ rus mund të kenë financuar lobimin e Partisë Demokratike në SBA për të ndikuar në Shqipëri. Well, that's what Muzzin says. That's what's in the filings, that he was lobbying for the Democratic Party of Albania and that this was part of the payment for that. So if there's real suspicion on behalf of the Justice Department that Nick Muzzin ran afoul of the filing laws, the foreign agent registration laws in his work with DPA or Bignata Trade, I assume that they would investigate, but I have no knowledge of whether that's something that's really happening. When opposition MPs burn their mandates and refuse to participate in the political process and stoke a sort of bipolar division of the body politic, that is the most fertile ground. It is the perfect situation that Russia tries to take advantage of to stoke further animosity, division, and chaos within Balkan societies, including Albania. Prej muajsh, tensionet politike në Shqipëri po shoqërohen me akuzat për një ndikim rus me qëllim destabilitetin e vendit, duke nxitur edhe më shumë për çarjen politike mes majorancës dhe opozitës. Russia has always desired an access to the Adriatic, and Albania, strategically, analytically, was seen as the access to the Adriatic. Russian activities in, say, Montenegro or Macedonia are going to be very different from the activities in Albania. Por, tentativat e Rusisë për të ndërhyrë në Shqipëri janë shumë të ershme. Pak vite më parë, u përhap lajmi se rusët ishin kthyer në Pashaliman. Ishte një ngjarje e denjë për filmat e spionazhit që nuk u zbardh kurrë plotësisht nga autoritetet shqiptare. Bëhej fjalë për një grup shtetazish rus, të ndaluar nga policia e Vlorës në bazën e Pashalimanit në 14 tetor 2016. Ndalimi I tyre u konfirmua nga burimet ushtarake, policore dhe diplomatike. Por, konstatimet e secilës palë ishin kontradiktore. Ndërkohë, në media vërshuan dyshimet se bëhej fjalë për agjent rus të maskuar si gazetar. Synimi me sa duket ishte të fotografoj baza e Pashalimanit, e njëjta bazë ushtarake detare në gjirin e Vlorës, që ish Bashkimi Sovjetik mori nën kontroll pas një marrëveshje me Shqipërinë komuniste në vitin 1957. Ishte koha kur Shqipëria u radhit mes 8 vendeve të lindjes që nënshkruan Traktatin e Varshavës. I talk about this to some of my Albanian friends, and they'll say, "Oh, but come on, you know Albania, it's the most pro-American country in the world. Kosovo's maybe number 2. We had a period when we were part of the Warsaw Pact, and the Russians were very influential, and later the Chinese, and then Enver Hoxha decided to go about it on his own, and now we're the most pro-West, pro-American country in the world." I agree with everything you say, but it's important to understand that the Russians are very sophisticated about this. They have modernized their interference activities. Natyrisht, ish ambasadori amerikan në Tiranë, Aleksandar Vizu dhe të gjithë kolegët e tij, e dinin shumë mirë se shqiptarët e bën zgjedhjen e tyre drejt perëndimit, që pasi rrëzuan komunizmin. Politika e jashtme e vendit e ka treguar qartë në të gjithë këto vite orientimin e saj pro-amerikan dhe drejt Bashkimit Evropian. Megjithatë, në 5 vjeçarin e fundit, gjithnjë më shumë politikan, diplomatë e analistë po flasin për përpjekjet e Rusisë për të ndikuar në Shqipëri, ashtu si në vende të tjera të Ballkanit. Natyrisht, Rusia rriti influencën e saj aty ku gjen terren, kryesisht në vende të korruptuara dhe me ekonomi të brisht. I think Russia became quite a bit more aggressive in the Balkans beginning around 2013, 2014. It coincided with the illegal invasion of Ukraine. I was always mindful of
of efforts, not just by Russia, but by other state actors, including China, to try to influence developments in Tirana. That being said, I certainly feel like I understand a lot more today, here in 2019, than I did in late 2014, early 2015, when my mandate in Tirana ended. Siç e thamë që në fillim, raportimet për rritjen e influencës ruse në vendin tonë dhe në Ballkan kanë qenë të erëpasershme, megjithse sporadike, por aktiviteti i shërbimeve inteligjente shqiptare duket se nuk ka qenë as pak i tillë. Pikërisht, vitin e kaluar, në një kohë kur ishin shtuar raportimet mbi shqetësimet në BE dhe SBA, në media u publikua një raport i shërbimit informativ shtetëror. Bëj fjalë për një prej dosjeve të shish, ku dilte në pa se si shërbimi sekret rus kishte vepruar për vite me radhë në Shqipëri. Në këtë dosje, i jepeshin detaje se si shish i kishte mbajtur nën survejim 18 persona, mes tyre 5 me nënshtetësi ruse, 1 grek dhe 12 shqiptar. Dyshimet ishin për një rrjet agjentësh spionazhi dhe survejimi i tyre niste nga viti 1999 deri në vitin 2003. Shërbimi informativ shtetëror do të vijë sërish në qendër të vëmendjes së publikut sërish këtë vit. Në 11 mars, kreu i këtij institucioni, Elidon Bendo, u shpreh i shqetësuar përpara anëtarëve të Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare mbi përpjekjet për të rritur influencën ruse në Shqipëri. Ai nuk dha detajet aktorëve që Moska përdor për rritjen e kësaj influence. Këto detaje ndodhen brenda raportit të klasifikuar të shish dhe që nuk bëhet publik, por për të cilin janë tashmë në dieni kryeministri Edi Rama dhe presidenti i vendit Ilir Meta. Departamenti Amerikan i Shtetit prej vitesh është treguar i kujdesshëm në strategjinë e tij për kufizimin e ndikimit rus në shumë vende të botës, përfshirë këtu edhe Ballkanin. Në një raport prej 200 faqesh të vitit kaluar nga stafi i Komisionit për Marrëdhëniet e Jashtme me Senatin Amerikan, shprehmisht flitet për shenja të dukshme dhe të faktuara të planeve të Moskës për të rritur presionin e saj në vendet e Ballkanit, në mënyrë që të mos lejojë integrimin e këtij rajoni në BE. Grupet e mbështetura nga Kremlini veprojnë në shtetet baltike dhe Ballkan, veçanërisht në Serbi dhe Bullgari, thuhet në këtë raport të siguruar nga Top Story. Veç Ballkanit, Departamenti Amerikan i Shtetit ka qenë vigjilent edhe ndaj përpjekjeve të Rusisë në Shqipëri. Këtu jemi në Madrid, kryeqytetin e Spanjës, i cili vizitohet nga miliona turistë nga mbar bota. Ekipi i Top Story nuk ka mbërritur këtu për godinat madhështore, parqet e mrekullueshme, si dhe zhvillimin e këtij qyteti. Por, ndodhemi në Madrid për të takuar një personazh jo të rastësishëm. Rreth 7 kilometra larg qendrës së Spanjës jeton Mark Rossini, një ish agent i FBI-s, fama e të cilit është e porapur kudo. Talking in blunt economic terms, Russia has always desired an access to the Adriatic. And Albania, strategically, analytically, was seen as if Serbia can suppress the Kosovars and then can steamroll right through Albania and control its politics, they would have access to the Adriatic. And that was something from American foreign policy point of view needed to be contained. Because now Russia's land has only the north, its frozen ports, and now of course has to go through the Black Sea and the Bosphorus to get out. If it had Albania, because it can't get Slovenia, it can't get Montenegro, it can't get Croatia, and it can't get Greece. What's the next obvious logical place that it can get its influence, get its grip on? Albania. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mark Rossini njihet si ish agenti i FBI-s që luajti një rol të rëndësishëm në gjurmimin e Al-Qaedës përpara sulmeve të 11 shtatorit. Por, ai e njeh shumë mirë politikën shqiptare dhe interesin e Rusisë në Ballkan. The interest that Russia has in Balkans, in particular with respect to Albania, is that economically it's a great land of opportunity.
but it also gives them access to the warm water Adriatic port. I didn't say that statement originally. My own State Department said that years ago, back in 1998. That was part of our strategy of containment, okay? And look at it logically. So its interest in the Balkans. It has no Balkan influence except Serbia, which is landlocked. It has no influence in Greece. It can't. It has no influence in Slovenia. It's trying to get it in Montenegro, which it doesn't. So what's left? What's ripe to create chaos? What is ripe to get? Albania. Në Shqipëri, Rossini bëri buj vetëm në shkurt të këtij viti, kur në një postim në rrjetin social Twitter akuzoi drejt për drejt ish kryeministrin e vendit Sali Berisha si nxitës të këtyre protestave i shtyr nga Rusia. Ish agenti FBI-s kishte qëndruar në Tiranë në 21 shkurt, pikërisht ditën kur deputetët e opozitës dorëzuan mandatet e tyre në kuvend dhe më pas zhvilluan një protestë paqësore gati 3 orëshe, që u mbyll duke kënduar himnin kombëtar nga vetë kryedemokrati Lulzim Basha. Në postimin e tij në Twitter, pas largimit nga Shqipëria, Rossini shprehej se kjo protestë po zhvilloi në ndikimin rus dhe që po vihet në zbatim nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Pavarësisht se Partia Demokratike drejtohet që prej vitit 2013 nga Lulzim Basha, Rossini është i bindur se kryedemokrati i merr drejtimet nga Sali Berisha. Pikërisht, këtë të fundit, ish agenti FBI-s nuk nguron ta quaj, edhe pse në mënyrë figurative, një kukull të presidentit rus, Vladimir Putin, megjithse nuk e ka takuar kurrë ish kryeministrin e Shqipërisë. By doing what he did, by staging those protests at this point in time, okay, he's playing into Putin's hands. That's why he's a puppet, whether he knows it or not. That was my whole point of my emotional tweet. Stop. Think first what this means in the overall big picture. That's what's most important. Think about the long-term effects and ramifications of that. Not just your short-term goal of you want Mr. Rama out and you want to be prime minister or you want Mr. Basha to be prime minister. If there's something wrong with Eddie Rama, if there's change that's needed, fine, but now is not the time. You are being a puppet of Putin. It plays into his hands by having that protest now. Vet Rossini e pranon se deklarata ndaj Berishës është bërë në mënyrë emocionale dhe është mendimi i tij të rësisht personal. Edhe për ish ambasadorin amerikan Arvizu, këto lloj akuzash kërkojnë prova apo fakte. Mr. Berisha has done a lot in the interest of the country and to promote better relations with the West. I think he's also responsible for some big setbacks, and not just the pyramid schemes from the 1990s, but for example, the repeated efforts to try to consolidate power. I have never seen any evidence at all to suggest that he is beholden to Vladimir Putin or Russia or to any foreign leader, though. Ekspertë të politikës së jashtme në Shqipëri, prej vitesh, flasin për një ndërhyrje të eshtur të Rusisë në Ballkan, elementet e së cilës bazohen në strategjinë e presidentit rus, Vladimir Putin. Ky i fundit, në dhjetor të 2014-s, pak muaj pas agresionit në Ukrainë, shpalli për herë të parë kundërshtimin e tij për të njohur rezultatet e luftës së ftohtë. Kremlini ngriti kështu tezën e rinegocimit të luftës së ftohtë dhe hartimit të një traktati të ri paqeje mes Perëndimit dhe Rusisë. Kjo do thotë që efektet e kësaj krize do të zgjateshin dhe do të shtriheshin edhe në rajone të tjera, veçanërisht në zonat ku allkat janë më të dobta. E natyrisht, Ballkani mbetet allka më e dobët e arkitekturës europiane të sigurisë, ndërsa Shqipëria me një pozicion geostrategjik për rajonin. With American foreign policy right now under Mr. Trump a little bit in flux, Mr. Trump's own issues with Russia, as an Albanian, it would give me pause to be careful. Because if Russia is able to have heavy influence in Serbia, and Serbia starts up again to attack the Kosovars, to go after Prime Minister Ramush, militarily and aggressively, is NATO going to join into that? Is America going to throw its weight behind and help? Serbia gets emboldened.
makes inroads into Kosovo, and Kosovo falls, Kosovo goes away, its independence. What's next? Look west, Albania. Go right through. This is real. This is not made up. Metodat që Rusia përdor për të ndikuar në një vend apo rajon të caktuar janë nga më të ndryshmet dhe përdorimi i medias, qoftë tradicionale apo sociale, është një prej tyre. Regjimi Putin ka zhvilluar një grup mjetesh të jashtëzakonshme për të ushtruar ndikim jashtë Rusisë. Platformat e rrjeteve sociale janë thelbësore për fushatat e dezinformimit që cënojnë demokracitë, thuhet në raportin e përgatitur nga stafi Komisionit për Marrëdhëniet e Jashtme në Senatin Amerikan. Ekspertët e këtij komisioni rekomandojnë që qeveria amerikane dhe ato europiane t'i kërkojnë kompanive të rrjeteve sociale që të bëjnë publike burimin e financimit për reklamat politike, ashtu si televizionet apo shtypi shkruar. I have also seen fake Russian accounts connected to what looks like the Black Lives Matter movement or to what appear to be very liberal, open-minded movements. And those are fake too. What the Russians are doing is looking tactically at the landscape here in this country and just trying, it's like a small fire and they're trying to fan the flames more. So it's very sophisticated. To get more specific about the Russian activities, so it's not to promote Russia, but to use the political confusion, the problems with corruption and all Albania's other challenges, but just to introduce more doubt in the minds of people. Say, you know, people in the rest of Europe, they really don't want you. And is America really a reliable ally? Now, these are legitimate questions. So those problems are there, but it is part of the Russian toolkit, shall we say. So their tactics and their methods to try to create more divisions, to make the problem seem bigger. Shembulli mbase më interesant i përdorimit të rrjeteve sociale ishte ajo që ndodhi në Veles në Maqedoni. Dikur, në këtë qytet, sot pothuajse me ekonomi të rrënuar, prodhoi porcelani për të gjithë ish Jugosllavinë. Por Velesi, i pozicionuar buz një lumi, u bëj famshëm në të gjithë botën për prodhimin e të ashtu quajturave fake news, pra lajme të falsifikuara. Në javët e fundit të zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, investigimet e gazetave ndërkombëtare treguan se si kjo qytet me 55.000 banor ishte shndruar në shtëpinë të paktën 100 websajteve me lajme false. The ways that they do it is through social media manipulation, creating fake accounts on the internet, having skilled in highly trained Albanian speakers who can create fake websites, fake bots, fake identification on Twitter, on Facebook. You start to mold and push an agenda. You start people to start questioning really reality. You know, is this blue? No, actually it's pink. No. The internet's telling me this is really pink. No, it's blue. You start to get the people to question what's going on. And then you can change their mind. Then you can bring them to action. And that's how it starts. And that's what Russia is doing. Prej 3-4 vitesh, edhe ekspertët apo diplomatët në Shqipëri flasin edhe për një valë rusofilie në disa media shqiptare, çka nuk ishte vënë re përgjatë viteve të pluralizmit në Shqipëri. E gjithë kjo nuk ka mbetur jashtë vëmendjes së shish dhe raportit vjetor të paraqitur nga kreu i këtij institucioni, Elidon Bendo, në 11 mars, përpara Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare. Një burim i inteligjencës shqiptare, cituar në Top Channel, flet madje për miliona dollar të shpenzuar për blerje mediesh dhe portalesh në rajonin e Ballkanit nga Rusia, ku nuk bën përjashtim as vendi ynë. Janë disa milion dollar të shpenzuara për blerje mediash dhe portalesh në rajonin e Ballkanit nga Rusia. Nuk bën përjashtim Shqipëria, u shpreh ky burim, i cili theksoi se jemi duke vëzhguar aktualisht aktivitetin e këtyre portaleve, si dhe rritjen e ndjeshme të frekuencës së prodhimit të lajmeve proruse gjatë 3 viteve të fundit, që prej fillimit të fushatës elektorale të 2017-s. E ndërsa nuk ka ende një listë konkrete emrash të mediave që mund të jenë sponsorizuar nga Rusia,
Ajo që ka bëri përshtypje për gjatë protestave të opozitës në muajt e fundit, ishte hapësira që Russia Today i kushtoi situatës të tensionuar politike në Shqipëri. Russia Today është një rrjet mediatik i financuar nga qeveria ruse për të raportuar mbi zhvillimet globale për audiencat jashtë Rusisë. Përveç pasqyrimit të ngjarjeve, kanali televiziv në gjuhën angleze transmetoi live në internet protestën e opozitës në Tiranë, duke përdorur pamjet e një prej televizioneve shqiptare. E paqartë mbetet fakti se si një ngjarje periferike e Ballkanit i kushtohet kaq shumë rëndësi në një televizion të madh si Russia Today. Top Story kontaktoi me email edhe në rrjetet sociale me disa drejtues të Russia Today, përfshirë edhe zyrat e tyre në Washington dhe Moskë, por nuk mori asnjë përgjigje. Failed to address any of the protests in Albania. Veç medias dhe rrjeteve sociale, një tjetër mënyrë që Rusia, por dhe vendet të tjera, përdorin për të ndikuar e për të rritur influencën e tyre, janë investimet. Sipas një studimi të fondacionit Jamestown, mjetet që Rusia përdor përfshin kapjen e sektorëve të rëndësishëm të ekonomisë, ndryshimin e sistemeve politike, korruptimi i liderëve politik, si dhe penetrimi i institucioneve kyçe të sigurisë. Vitin e kaluar, Komisioni Evropian deklaroi një rritje të investimeve turke në rajonin e Ballkanit Perëndimor, veçanërisht në Shqipëri, Kosovë dhe Bosnjë. Ndërkohë, shifrat tregojnë se edhe Rusia poshtrin prezencën e saj në Serbi dhe Malinezi. Top Story siguroi të dhëna nga qendra kombëtare e biznesit dhe aty rezultuan vetëm 40 biznese të vogla ende aktive, të fokusuara kryesisht në tregun e pasurive të paluajtshme, shërbimet administrative dhe tregëtia me shumicë pakic. Por, interesi i Rusisë për të hyrë në sektor strategjik, siç janë hidrokarburet, është edhe më i ershëm. Në 2012-ën, kompania turke Çelik Enerji dhe Rusja Rosneft i vënë syrin al petrolit, ndërmarrjes shtetërore që menaxhon burimet e naftës në vend. Grupi turk, që ka investuar $10 milion në vendin ton dhe konsiderohej si kandidat potencial për blerjen al petrol, kishte një partner të sigurt në tenderin e privatizimit, rusët e Rosneft. Kjo e fundit është kompania shtetërore e naftës në Rusi dhe u fuqizua fal blerjes së gigantit Yukos, pronari së cilës u fut në burg për evazion fiskal. Qeveria e Rusisë është pronare 50% të aksioneve të kësaj kompanie. I am aware that Russia has made a bid for certain natural resources to control in Albania. Any major business investment is the first step toward controlling a country, whether it's buying up its oil wealth, whether it's also promising to do some sort of construction initiative, maybe build a highway, build a railroad, which is not necessarily a bad thing, but that's how they first get their grip into the country to essentially take it over and make it a satellite of there. But the intentions of Russia are not altruistic. They're nefarious. And that is the issue. It's for Putin's own personal control. I am aware that certain Russian businessmen have tried to make certain investments in Albania. I know they had bid years ago for Alpatrol. Dhe kjo që deklaron ish agenti i FBI-s është e vërtet. Së fundmi, një kompani e quajtur Gunvor ka marrë nën kontroll Armon, rafinerin më të madhe të naftës në vend. Bëhet fjalë për një kompani të bashkëthemeluar dhe kontrolluar nga miliarderi rus Gennadi Timoshenko. Ky i fundit ia shiti aksionet në vitin 2014 ortakut të tij suedez Torbjørn Torgvist, pas sanksioneve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe njihet për marrëdhëniet e tij të ngushta me presidentin rus Vladimir Putin. Emri Gunvor u bë i njohur në Shqipëri në fund të vitit 2017, kur mediat raportuan për një takim sekret mes kryeministrit Edi Rama dhe kreut të kësaj kompanie, Torbjørn Torgvist. Takim ky që do të pranohet disa muaj më vonë nga vetë kreu i qeverisë gjatë një emisioni televiziv. Mediat raportuan për një marrëveshje që po përgatitej për t'ia kaluar armën, megjithëse në mënyrë jo të drejtë për drejtë, kompanisë Gunvor. Është e njëjta kompani për të cilën kryedemokrati Lulzim Basha akuzoi publikisht Ramën
për lidhjet e errta me Rusin. Megjithatë, deklarata e Bashës nuk qëndron plotësisht. Që prej borxhit të krijuar nga Armo, ky aset i rëndësishëm i vendit ton ka disa vite që është sekuestruar dhe më pas është bler nga një bankë e nivelit të dytë në Shqipëri. Pra, pronare e Armos sot është një bankë dhe qeveria nuk ka kompetencë për të ndërhyrë dhe për të lidhur marrëveshje me palë të treta. Pikërisht, kjo bankë e nivelit të dytë ka kryer vitet e fundit disa kontrata tregtare për Armon, përfshirë atë me Tosk Energy. Ndërkaq, në tetor të vitit 2016, Drejtoria e Parandalimit të Pastrimit të Parave bllokoi një transfer të dyshimt prej 13 milion eurosh nga firma Gunvor për kompaninë Tosk Energy. Shumë kjo që do të përdorej për të rivënë në punë Armon. Dhe vetëm pak javë më parë, Gunvor ka bërë një kërkesë në Autoritetin e Konkurrencës për të blerë kompaninë Tosk Energy, e cila zotërohet plotësisht nga shtetasi zviceriano-francez Christophe Darbord. Darbord ishte administratori i Armos në vitet 2013-2015, kohë kur rafineria i shkaktoi buxhetit të shtetit një dëm rreth 200 milion euro dhe akumuloi 400 milion euro borxhe ndaj disa institucioneve. Rezulton të jetë administrator i kompanisë Tosk Energy. Prej dekadash, Shqipëria i ka mbajtur larg interesat ruse nga pasuritë energjetike të vendit, edhe pse ambicia e kompanive ruse për të hyrë në Shqipëri ka ekzistuar prej vitesh. Por, tani, duket se ka më shumë se sa thjesht ambicie. Russian need partners. It's normal that they try to have a partner in every country in Balkan, because the Balkan is very important, because it's the door of the Mediterranean. Albania is one country with smart people and in a very important geographic position. Is one door in the Mediterranean Sea. In this moment, have the border with the European Union, that is Greece. And four, because in 5 years, Albania will be in UE, and in UE, they count. So I think that they want more friends in European Parliament. Massimo Romagnoli është një lobist me eksperiencë në Bruxelles, ish antar i Forza Italia, partisë të dikurshme të ish kryeministrit italian Silvio Berlusconi. I fokusuar kryesisht në fushën e biznesit, Romagnoli gjendet në Shqipëri për të nisur bashkëpunimin edhe me politikan apo parti politike, ndërsa po afrojnë zgjedhjet lokale të qershorit. Për të, presidenti rus Vladimir Putin e ka zhvilluar shumë ekonominë e vendit dhe është më se natyrshme që kërkon të ketë partner të rinj ndërkombëtar, përfshirë këtu edhe Ballkanin. If I was Russian, if I was Putin, I will influence by business to give a job, place job that is the first problem of each country in Albania, and to have with the Russian company some sympathy. So when they talk of Russian product, they are attracted. It's not antipatia, but simpatia. The second is to be near one political party, because the political party will influence the opinion of 1,000 decisions each year in the government. Krejt ndryshe është ndërkaq situata në vendet e tjera të rajonit. Energjia është konsideruar gjithmonë mjeti kryesor i influencës ruse në Ballkan. Aftësitë e provuara të Moskës për ta transformuar energjinë në një mjet diplomatik reflektojnë rolin dominant që hidrokarburet luajnë në ekonominë ruse. Moska gjithnjë ka dashur të reduktoj varësinë e saj ndaj Ukrainës si shtet tranzit për eksportet e gazit, duke u përpjekur të përdorë Europën juglindore. Përveç gazsjellësve, kompanitë ruse kanë mundur të hyjnë në tregjet energjetike me projekte më të vogla
në shtete të tjera të rajonit. Sipas të dhënave zyrtare, përfshirja ekonomike e Rusisë në Ballkanin Perëndimor është më e dukshme në Maltëzi, ku investimet e drejtpërdrejta ruse përbëjnë rreth 30% të GDP-së së vendit. Megjithse vitet e fundit ka patur një rënje të pranisë ekonomike ruse që pas tërheqjes së oligarkut rus Oleg Deripaska nga kompania më e madhe malazeze, fabrika e aluminit Podgoricë dhe përkeqësimit të marrëdhënieve dypalshe në 2014. Investitori më i madh pas pavarësisë kanë qenë Rost. Domethënë ata masovisht kanë blerë sidomos prona në lokacione atraktive në Beograd. Aja ka qenë politika shtetit rus si të rritet influencën në Maltëzi. Kohë pas kohe, domethënë mas 2010-s, mendoj se aja influencë ka ra pak a shumë, sidomos kur ka qenë kriza ekonomike, mendoj se nuk ka ma një aq influencë të madhe. Malizi ka qenë shumë atraktiv për thithjen e investimeve cilat kanë ardhur prej jashtë. Por për fat keq ata investime nuk kanë qenë investime të shnosht, nuk kanë qenë kapitali shnosht edhe nuk kanë qenë perëndimor, pa kanë qenë pak a shumë i shfrytzu Malizi si një shtet absolutisht ku mundën të pastrohen para. Domethënë ish kriju një shtet i pavarur ku njerëz cilët nuk i kanë pas mjetet e pasturta kanë pas shansin e vet të pastrojnë parat e vet. Dritana Bazović është udhëheqësi i lëvizjes politike ura të Malit të Zi, një prej forcave opozitare që kërkon largimin e presidentit Milo Đukanović. Top Story udhëtoi në Podgoricë, kryeqytetin e Malit të Zi, që prej muajsh zihen nga protestat. Protestuesit nisën të dalin në rrugë pasi Dushko Knežević, një biznesmen dhe aleat i dikurshëm i Đukanović, akuzoi presidentin dhe Partinë Demokratike të Socialistëve për abuzim me pushtetin. Një video e publikuar në janar të këtij viti shfaqte Knežević teksa i dorëzonte një zarf një antarit të partisë së Đukanovićit me $100.000 për financimin e fushatës së kësaj force politike. Knežević i akuzuar për pastrim parash e që aktualisht mendohet të jetë në Londër, ka thënë për mediat vendase se kishte 25 vite që jepte fshehurazi para për DPS-n. Pas kësaj, qytetarët e revoltumën, cilat shohin shumë diskriminacion, shumë pa drejtësi, në çdo hap, në çdo pjesë të shtetit të Malit Zi kanë dalë masovisht në rrugë me kërku zgjedhje të lira. Nëse dikush mendon se në shekullin 21, në 2019 ose 2020 duhet të blej votat për të mbijetojnë në pushtet, unë mendoj se ajo nuk ish vlerë e demokracisë, nuk ish vlerë e perëndimit, po përkundrazi ish vlerë e rusëve. Unë atë shoh vetëm një përputhje me Putinin. Por, ndryshe nga Shqipëria, në Malë të Zi, lidhjet politike me Rusin janë më të dukshme dhe të hapura. Në janar të këtij viti, liderët e Frontit Demokratik, Andrija Mandić dhe Milan Knežević, u ftuan në një drek të organizuar për nder të presidentit rus Vladimir Putin në Beograd. Bëhet fjalë për një parti proruse që e ka kundërshtuar antarësimin e Malit të Zi në NATO. Në 2016, zyrtarët malazez akuzuan Rusin për tentativën për grushteti me qëllim për të sjellë Frontin Demokratik në fuqi. Një lëvizje kjo që do të pengonte antarësimin e ish Republikës së Vogël Jugoslave në Aleancën e Atlantikut të Veriut. Edhe Dalibor Kaularević, drejtoresha e Qendrës për Edukim Civil, është e mendimit se lidhjet e kësaj partie me Rusin janë të njohura. Por, protestat që kanë përfshirë vendin, sipas saj, nuk janë nxitur nga Moska. I think that the Russian influence was really interesting in Montenegro compared to some of the countries in the region because first political link is with the ruling party. Afterwards, it also kind of spread on certain opposition parties. So there is both this economic and political influence. The protest has been initiated by the group of civic activists, bloggers, people who have been in different manners, often protesting against different kinds of injustices as they identify in the society.
When it became really massive, which was not suddenly, it has been, of course, also identified as a good potential for the political parties. And basically all opposition political parties have supported it. Amongst them, also Democratic Front and others who have more pro-Russian views. Ndërkaq, ka një vend në Europë, e më saktë, në Ballkanin Perëndimor, ku Vladimir Putin konsiderohet si një rockstar. Bëhet fjalë për Serbinë, një vend që deklaron se dëshiron të bëhet antar e Bashkimit Evropian, por Rusia është aleati kryesor. Vizita e fundit e presidentit rus në janar të këtij viti në Serbi u shndrua në një festë të vërtetë. Dhjetra mijëra njerëz parakaluan përmes qendrës së Beogradit për të mbledhur përpara kishës Shënsava, ku Putin, me shumë ceremonialitet, vendosi 3 copëzat e fundit me ngjyrat e flamurit rus në mozaikun e kishës, pasi kishte premtuar 5 milion euro për përfundimin e saj. Investimet ruse në Serbi aktualisht arrin në 4 miliard dollar, ndërsa Moska ka premtuar 500 milion të tjera për 2 vitet e ardhshme. Ndërkaq, Rusia ka arritur të dominojë tregun e gazit natyror dhe naftës në Serbi, pas blerjes së 51% të aksioneve të kompanisë shtetërore të naftës NIS në 2008. Ajo çka është interesante është se sipas sondazheve, shumë serb besojnë se partneri më i madh për tregtinë, ndihmat dhe ushtrinë është Rusia, por në fakt 65% e tregtisë së Serbisë bëhet me vendet e BE-s. Russian investments in Serbia are not growing. I think pretty much that it's stable. There is no real movement. We are still behind the opportunities of free tax-free regime with Russian Federation. So our current government, which is in power for 7 years, is busy closing the media and controlling the information and repressing our citizens. So they don't pay too much attention on these ephemeric things like trade and economic prosperity of Serbia. They believe that economy is to give lowest salaries and pensions in Europe, and the cheap labor would attract foreign investors. So our intention is to continue the best possible relations with Russian Federation, as well as our path to the European Union. Serbia, as you know, is a really interesting society because overall we are all against membership in NATO. So basically our relations with Moscow are not only economic, but there is this long tradition and good historic examples of support and cooperation with Moscow. Borko Stefanović njihet nga opinioni publik shqiptar si krye negociatori serb në bisedimet mes Prishtinës e Beogradit me ndërmjetësimin e Brukselit. Ai ka qenë mjaft aktiv në Partinë Demokratike të Serbisë, derisa në 2015 u shkëput për të themeluar partinë e tij e Majta Serbe. Ishte pikërisht sulmi fizik ndaj tij në dhjetor të vitit të kaluar në Krushevs, që shërbeu si shkëndi për nisjen e protestave kundër qeverisë së Aleksandar Vučić. Top Story udhëtoi në Beograd, kryeqytetin e Serbisë, ku partitë opozitare kanë bojkotuar parlamentin pas 10 fundjavash të njëpasnjëshme me protesta kundër qeverisë, të cilën e akuzojnë se është ndruar në një regjim autokrat. Russia is not behind our protests because, to be really honest with you, we don't have any contacts with the Russians, nor with Russian diplomats. In Serbia, Russian diplomats are talking exclusively to the government. So I'll tell you one anecdote. I was talking to one of the high Western diplomats recently, and he told me that at the meeting with Mr. Vučić, the president of Serbia, he said, quote, behind these protests, we have Russian secret service and Russian money. And he said it to the Western diplomat. But in the same time, we also received information from the Russian side that he's been telling to the Russians that behind these protests are CIA and Soros. You know, so it seems to me that Mr. Vučić is
doing like any other autocrat in the Balkans is doing. There is a conspiracy against him, and that people are manipulated, and the fact that we have protests in Tirana and Montenegro and elsewhere it's a pure coincidence. There is no coordination between us, but it seems to me that we are all asking the same things. Në nebrin Aleanca për Serbin, një grup politikanësh dhe partish opozitare kanë rënë dakord të veprojnë si zëri protestuesve duke bojkotuar parlamentin deri në plotësimin e kërkesave të tyre, mes të cilave zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ndërkaq, organizatorët e lëvizjes, që ka marrë emrin 1 në 5 milion, po planifikojnë të organizojnë demonstratën më të madhe deri më sot në 13 prill, me shpresën se do të detyrojnë presidentin Vučić që më në fund t'i marrë seriozisht. Njësoj si në Serbi dhe Maltëzi, opozita shqiptare do të organizojë një protestë në datë 13 prill, një koordinim ky jo i rastësishëm. Shqipëria dhe Kosova janë konsideruar gjithmonë si dy vendet e Ballkanit perëndimor që kanë mbetur jashtë ndikimit rus, sepse tradicionalisht është menduar se ndikimi i Moskës shtrihet vetëm në shtetet slave, që janë me shumicë ortodokse, kanë të njëjtin alfabet ose lidhje të vjetra historike, siç ka Rusia me Serbinë dhe Malin e Zi. Por, për shumë ekspert që i ndikin me kujdes zhvillimet në Ballkan, ky nuk është një vizion i saktë. Pavarësisht se Shqipëria konsiderohet si vendi më pro-amerikan, vitet e fundit janë vënë qëndrime anti-amerikane si majtas dhe djathtas spektrit politik. In the case of Albania, there's a very different set of circumstances because in Montenegro and North Macedonia, you do have a significant percentage of the population that is maybe has a relatively favorable view of Russia, of Moscow. In Albania, a lot less. So the tactics in Albania are going to be very different. It's not going to be so much to promote Moscow, to offer Russia as a model for development. That's not the case at all. But just to raise doubts in the minds of Albanians about the Western path that they have selected since 1991. Vetë burime nga shërbimet inteligjente shqiptare e kanë pranuar se pas marrëveshjes së Shqipërisë për instalimin e një baze të NATO-s në Kuçov, vihet re një intensitet i tentativave për rritje të ndërhyrjes ruse. Veç përdorimit të medias dhe rrjeteve sociale, investimet në sektorët kyç të ekonomisë, një tjetër mënyrë që Rusia përdor për të shtrirë influencën e saj, sipas shumë ekspertëve të politikës së jashtme, është edhe financimi i politikanëve apo grupimeve të caktuara politike. But in the world we live in today, the way that people are easily swayed emotionally by the internet, again, by Facebook, Twitter, all the other social media accounts, you don't need to have that direct evidence. I don't need to pick up the phone in Russia as a KGB agent or SVR or GRU or whatever and call and say to some politicians in Albania, look, screw this, protest, don't show up for work today, and we'll put $3 million in the Swiss bank account for you. I don't need to do that anymore. I manipulate the emotion. I send out a message over a period of time, culminating in this cacophony, this chaos. And I achieve my goal, and my hands are not even there. It's important to remember that when we talk about the Russian toolkit for malign interference activities, it goes considerably beyond the social media issues. We're talking about illicit finance, about money laundering, funding of political parties or other media outlets. Illicit financing can take many forms. And again, one common thread that we see is an effort to try to influence decisions or activities. And yes, political parties, organizations are very much
the target of these kinds of activities. Dyshimet mbi një ndikim rus në Shqipëri u rritën edhe më shumë pasi në mars të vitit kaluar, revista amerikane Mother Jones publikoi një shkrim investigativ se si Binjata Trade, një kompani guaske lidhur me individ rus, kishte financuar lobistin Nick Mazin për të lobuar për Partinë Demokratike. Investigimi në fjalë, të cilin e kemi shpjeguar në mënyrë të detajuar në emisionin e kaluar të Top Story, tregoi fakte se si individ rus mund të kenë shfrytzuar lobimin e Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara për të ndikuar në Shqipëri. With respect to the Mother Jones article, I remember reading that article. And it was interesting to read the political commentary in Albania about it. There were pretty concrete, or I should say specific allegations that the Democratic Party of Albania was that they were hiring or they had hired some lobbyists here in Washington. Again, that happens all the time. All the parties do it. But the funding, the financing for this lobbying effort was very non-transparent, to say the least. And that fact raises a lot of questions. Por, gazetarët e Mother Jones nuk arritën të zbulojnë se kush fshihej në të vërtet pas kësaj kompanie dhe nëse bëj fjalë për interesat të qeverisë ruse. Investigimi bëhej në një kohë kur në Shtetet e Bashkuara mbi zotëronte debati lidhur me ndërhyrjen ruse në zgjedhjet presidenciale të 2016-s dhe vijonte hetimi i prokurorit special Robert Mueller. Pas gati 2 vite shëtime, në 24 mars, Mueller deklaroi se nuk ka gjetur prova që vetë presidenti apo ndihmësit e tij të kenë bashkëpunuar në ndërhyrjen e qeverisë ruse në zgjedhjet presidenciale të 2016-s. Megjithatë, konkluzionet e tij nuk i kanë dhënë fund debatit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa hetimet për lobistin Paul Manafort dhe ish ndihmësit e Trump ende vijojnë. Lobimi është një përpjekje e lishme e individëve apo grupeve të ndryshme të interesit për të ndikuar në vendimet e qeverisë, megjithëse nuk njihet shumë në Shqipëri. Ekspertët thonë se lobimi në disa forma është i paevitueshëm në çdo sistem politik. Në SBA, lobimi ka nisur që në vitet 1970 dhe sot numërohen me 10 mijëra lobist, disa prej të cilëve marrin $10 milion nga qeveritë e huaja. Por, ajo që është e rëndësishme, sipas ligjeve amerikane, është që përpara çdo pune, agjentët e huaj apo lobistë që punojnë në qeveri, partia apo individ që nuk janë shtetas amerikan, duhet të deklarojnë shumën e parave që do të marrin dhe marrëveshjen e arritur. There is thousands of methods that is not clear. Different is not lobbying. If the lobbying is open, you cannot to work clear. The lobbying is something delicate job that you can do with brain, with smart move. Because if you don't do with the smart move, you can never achieve your goal. The lobbying is something secret, something that private that you have to achieve with honesty, because if we take money, we have to do invoice for our job, and but to don't badly other people. Në një kohë kur partitë tona politike shpenzojnë qindra mijëra dollar për të ndikuar tek ligjvënësit amerikan për përfitime elektorale në Shqipëri, një tjetër faktor, mbas edhe më i fuqishëm, por jo kaq i kushtueshëm, është lënë në hije. Komuniteti shqiptaro-amerikan mund të jetë një armë e fuqishme për të ndikuar tek politika amerikane, duke rritur vlerat e Shqipërisë. Në Shtetet e Bashkuara, aty ku nisi dhe ky emisioni Top Story, Mark Gjonaj, një politikan shqiptaro-amerikan që sot është antar i Këshillit Bashkiak të New Yorkut, është shumë i shqetësuar për atë që ndodh në Shqipëri dhe marrëdhëniet me Rusinë.
The Albanian American community is very concerned with what has happened in our homelands. Certainly we don't like the civil unrest. We don't like the uprisals. We don't like the instability. It creates more chaos and concern for us. We're focused on ourselves as well as our homelands, and we know that they're equally important. Russia is enjoying the chaos. If they're not fueling the chaos in the Balkans, they are certainly enjoying the chaotic scenes and the disruption. Si është ajo fjala shqip ujku dën mjegull. Mjegullin pjeshifim në hem Kosovë, hem Shqipnin, Macedonin, në krejt Balkanin. Unë s'pedi se kur dërë më që prej gjumit. I kem liderët që punën për interesa individe e jo për çështet poplit as komit. Kjo është tragjedia më e madhe. Kur dërë më bëzë zot shpijet, na presin për tjetë me rregullu problemet e tona. Por, pyetja më e rëndësishme që ngrihej nga investigimi i revistës Mother Jones kishte të bënte nëse Rusia ka përdorur sistemin politik amerikan për të ndërhyrë në Shqipëri. Dhe mbi të gjitha, për çfarë qëllimesh? E për sa kohë, drejtësia, ajo shqiptare, por dhe amerikane nuk ka thënë fjalën e fundit. Politika do të vazhdojë me betejën e saj për pushtet, me apo pa ndikim nga jashtë. It's very easy for officials in power to dismiss criticism of their governance as being a Russian campaign to discredit them. Yes, so people play fast and loose with the facts. They often say these sorts of things. And sometimes there's a kernel of truth to it, but it's exaggerated. And sometimes there's no kernel of truth to it. Sometimes it's just simply a means of self-defense to say that the other side is pro-Russian. And so you really have to look for the evidence in a lot of these cases. This is a tricky subject because a lot of people like to use the Russian bogeyman as the excuse for what's happening in a particular country or with a particular political figure or political party. And I think we have to be very cautious about how we approach this. On the one hand, yes, Russia is very active in the Balkans and across Europe in destabilizing politics. But at the same time, we can't just simply latch on to that every time and assume that it's the Russians that are behind something. And sometimes even when the Russians are behind something, it's not them who's driving it. It's the political actor, the party, the group that is behind a particular action. Në këto dy dokumentar të realizuar në disa shtete, Top Story u përpoq të zbardh ndërhyrjet ruse në Shqipëri në aspektin politik, por edhe ekonomik. Shumë pyetje mbetën pa përgjigje, por ne kontaktuam kryetarin e Partisë Demokratike, Lulzim Bashën, për të dhënë shpjegime lidhur mbi investigimin e gazetarëve të Mother Jones, por ai refuzoi. Top Story kontaktoi edhe ambasadorin rus në Shqipëri, Aleksandr Karpushin, për ta pyetur rreth ndërhyrjeve ruse në politikën tonë, por edhe ai refuzoi. Ndërhyrje të Rusisë në Shqipëri mund të ketë, por këtë nuk e vërteton dot sot as Mother Jones, as Top Story dhe as një gazetar